Pas 6 vite shtakohen dy pjastarët e policisë e Macedonisë dhe shtetas të Shqipërisë. Njarja që ka ndodhur në vitin 2010, kur dy shtetas të Shqipërisë kishin betur të izoluar në borë në malin e korabit në Bidibër, në një tentim të tyre për të hyri legalisht në Macedoni. Falë angazhimit të dy policve, Latif Pajkovski, komandanti stacionit policor në Rostush, dhe vedat zekiri u dhe heqës hinderimit në stacionin policor për mbikqyrien kufitare në Gjirovnic, kanë shpotuar dy qytetarët shqiptar nga Peshkopia, gjeqësisht 26 vjeqarin Mojsi Selmani dhe Shaban Elezin 28 vjeqarë. Në një kumtes të lëshuar nga policia e Tetovës, nënvizohet se takimi i tyre ka qenë mbushur me emocione dhe mirënjohje publike për profesionalizmin dhe humanitetin e lartë të veprimit njerëzor të Pajkovskit dhe Zekirit, që do të mbetet si një shembull pozitiv për veprimet policore në situatë kur në pyetje janë minuta dhe sekonda, atëherë kur vendoset për jetë apo vdekje. Pajkovski atëherë komandanti i stacionit policor në Rostush dhe Zekiri me një angazhim maksimal kanë bërë një akt heroik dhe kanë arritur që të shpëtojnë shteta si shqiptarë të cilët ilegalisht kanë hyrë në vendin tonë me qëllim që të shkojnë në Gostivar dhe kanë humbër në shpatet me dëbor të korabit duke ngecur në borën e thellë, në temperatura ekstremisht të ulta dhe vdekje prurëse por atëherë në skenë kanë dalur dy pjestarët policor të cilët më anë të këshillave që ju kanë dhënë në përmjet telefonit, rethasaj se si du vepruar, dhe më anë të veprimeve të tjera specifike, kanë arritur që t'inëzirin nga dëbora të ngrirë, por të gjallë, dhe më pas me anë të një helikopteri ushtarak të cilin në ndërkoj kanë thirur, i kanë vendosur në spitalin e Dibres, thuet në kumtesën e lëshuar nga policia e Tetovës. Me këtë ras, mirë njoje publike për Pajkovskin dhe Zekirin në takimin e dipra skandare dhe kryetari i komunës e Peshkopis e Temfida, i cili nuk ka kursyër fjalët dhe lëvdatat më të mira për veprën e tyre humane, për të cilën së shpeti po përgaditën dhe do t'jumdajt edhe mirë njoje për aktin e tyre human dhe heroik.